Rreth 10 ditë pas vrasjes makabre të Mateo Vasiut, banesa e autorit të krimit të rëndë është përfshirë nga flakët. Halla e të miturit hodhi poshtë çdo pretendim se zjarri ishte vënë nga familjarët e 8-vjeçarit, duke theksuar se janë përballur me bullizëm përgjatë këtyre ditëve. Ajo zbuloi se mëngjesin e sejintes kishin vendosur kamera sigurie ku dukeshin të gjitha lëvizjet në banesën e Klodian Çalamanit për të vërtetuar dyshimet e tyre se ai nuk e vrau i vetëm Mateo Vasiun. Gjatë një interviste për emisionin Me Zemër të Hapur, halla e 8-vjeçarit u shpreh: "Të vuash bullizmin në këtë tragjedi për mua është jashtë parametrave njerëzor. Një natë pasi u vendos flaka banesës, kemi njoftuar inspektorin e zonës për të tërhequr kamerat, por s'ka ardhur, e ka marrë vetë në telefon. Më tha që kishte raportuar në prokurori dhe ishte detyra e tij. Vendosëm kamerat për shkak të dyshimeve se Klodian Çalamani nuk e ka vrarë vetëm. Fakte konkrete nuk kemi, është thjesht një dyshim. Organet kompetente të merren me këtë gjë. Ata që gati një javë nuk na kanë lënë as të futemi dhe të ndezim as një qiri. Unë dhe Flora kemi çarë gardin për të parë vendin e krimit. Ekspertët i shkojnë ngjarjes deri në fund, jo të heshtin. Dy të rinjt nuk i njohim, as nuk i dallojmë dot fytyrat. Të hedhësh baltë dhe të akuzosh njerëz pa fakte është shumë e rëndë. Kushdo të jetë të mbaj përgjegjësi përpara organeve kompetente. Kanë vendosur kapuç sepse kanë kuptuar që ka kamera për shkak se kështu u zbulua edhe biçikleta e Çalamanit. Kamerat i kemi vendosur mëngjesin e sejintes dhe nuk kanë pasur informacion brenda familjes." Ndërkohë, policia në njoftimin e saj pas djegjes së banesës së Klodian Çalamanit sqaroi shkurtimisht se po punonin për përcaktimin e shkaqeve të rënjes së zjarrit, duke mos dhënë asnjë informacion tjetër.